Llogaria është bllokuar, por pallati i bardhë dhe pjesa tjetër e pronës së VMRO-DPMNE mbeten të ngrira. Kjo nuk paraqet problem për liderin Hristian Mickoski për të krijuar ardhmëri të re dhe për të përmirësuar gabimet e 30 vjeteve të kaluara. Таке ние започнавме една предкампања да се обраќаме на сите луѓе и цениме дека таа предкампања практично доведе да луѓето нас не перцепираат како опција која што гледа кон иднината. Дека сака сето она кое што е погрешно изминативе 30 години да понуди решение и да го коригира и да го исправи. Në debatin zgjedhor në televizionin 21, Mickoski tha se në rrethin e parë në Kërçov do të jenë të parët, ndërsa po punojnë edhe për fitore në rrethin e dytë. Qëre imaf možnost vo Kičevo da imame eden fantastičen miting, imaše mnogo Albanci. Mnogo Albanci koji što dojda na mitingot, koji što mi pridoa. Сопругата на Александар Линдит Албанка има три прекрасни дечиња, он е доктор, има преку 3000 пациенти. Да. Навистина, ќе биде штета ако Александар не биде градоначалник на Кичево. Е пјетам се на чка ашт Мимир Арбен Таравари на Краасиме Невзат Бейта на Гостивар. Гостиварчани ја кажуваат разликата, неспоредливо е. Мислам, станува збор да споредуваме, не знам, Монтеверест и некој помал врф, да речеме, локален тука балкански. Mickoski shtoi se LSDM nuk ka koalicion, ndërsa si provë për këtë, e theksoi se ata kanë kandidatë të tyre në gjitha komunat dhe se askund nuk mbështesin kandidatë të koalicionit. Përveç Mickoskit, në studio ishin edhe ish-kryetari i komunës dhe analist politik Imer Selmani dhe profesori Marian Bojagjiev.